Projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet qeverisë së Maqedonisë dhe asaj të Shqipërisë për vendosjen e pikave të përbashkëta kufitare sipas konceptit të kontrolleve të përbashkëta kufitare është përcaktuar sot në seancën e qeverisë. Për të dhënë këtë lajm, në pikën kufitare qafë thanë sot qëndruan drejtorët e doganave të dy shteteve, të cilët thonë se me konceptin e kontrolleve të përbashkëta kufitare dhe procedurave të thjeshtësuara në një pikë të vetme kufitare, do të arrihet një protokoll më i shpejt dhe më i thjesht në pikat kufitare. Со што спроведувањето на граничните формалности ќе биде само со едно застанување, што значи олеснување на трговијата и транспортот и побрз проток на патници. Освен реализацијата на One Stop Shop, на овој граничен премин воспоставена е приоритетна лента за сите товарни возила од земјите од Отворен Балкан, за стоки кои поминуваат во рамки на зелените коридори, како и за компаниите кои имаат сертификат за овластен економски оператор од Македонија, Албанија, Србија. Дритори и доганаве те Шиприста се проекти One Stop Shop до та промисо јетен бизнесоре. Некто ndodhemi në doganën e qafam, shkafasam, për një projekt shumë të rëndësishëm tashmë, One Stop Shop, i cili do të përmisoj jetën dhe biznesin, jo vetëm të Shqipërisë dhe të Maqedonisë Veriut, po dhe më shumë se rajonin. Qeveria gjithashtu në seancën e sot me përcaktoj tekstin e projekt ligjit për ratifikimin e marveshjes për bashkëpunim financiar ushtarak ndërmjet qeverisë së Maqedonisë dhe qeverisë së Turqisë, si dhe tekstin e projekt ligjit për ratifikimin e memorandumit të mirëkuptimit për lehtësimin e transportit rrugor të mallrave në rajonin e organizatës për bashkëpunim ekonomik të detit të zi.